Se të njëtin tekst pak më parë, po ma bënde tushja, Ami. Oh? Thoshte, Goni, dua, thot, që të më mësosh diçka mbi martesën. Tushja? I thash unë, martesa nuk është një makinë, që të them futi marshin e parë, i thash pasaj të dytin, pasaj të katërt, po, pasaj të këtë, është dishez, frenosh, të rëngohet, tjera, tjera. Se unë nuk jam agushi, i thash. Kupton? E kuptoj. Prandaj, i thash, më mirë mëso makinën dhe unë bashkë me miqtë në sallë, le të ftojmë të ndjekim Tushja agushi. Dhe agushi. Le të presim. Çero ky byreku lekut. Byreku lekut, a shkurkena ne sebeb tani na ashtu. Morëm 500 lekë, refuzim ka byreku. Na ti që i bime hard copën nga 500 lekë, ka për të hac marr për zot pa. Po haje për haje. Se se hati mi tushë se nosa po po të hac marr ty. E ka hard tush ja 5 herë. Ha më sim toj. Ha më sim toj. Tom jam bë 500 lekë, to, to për zot. Pa pik shansi, pik shansi, pa herë në fundit. Herë në fundit. Ha. Era moms feruzës. Ha, shumë mirë. Ai heci marr moms feruzës asi. Pa, sa harë birakun, puf, ja bënë stomaku. Pa pseri, që i kishe fut moms feruzës në birek tiri? Ta shi, herë në funet ishim qik njush ka lek në me thonë drejten ma. A dhe në vend 500 lekit i funet i rëndelet vogëllon, shu. Ma. A siri që i ka rëndelet vogël kjori? Po këtë e në me përthym kaqën e prapë është e modhe. Që që aja? Pa. Po tata për hasët e pësijes për bëjë zotë, i tha. E që më gjithë mu me këtë bëllë, a që. Po, a që në gjithë, a që në gjithë, më të shkrata. Po qërë tha, qërë tha e shkrata? Sa shkrata, tha. U shtërnu i herë, fashu. Po që më gjithë. U abani herë, kështu kakës. A në tha, sa që më kërcetin bërë, e morën veshë që ishë rëndelja, po së bëmë zotë. Po këtë vitë qërë keni fut ke këtë bëreko, rëtë maqine? Për zotë se të zonës e këshin për ta fut. Po qërë keni fut pra? Ta shë e kena fut i lek me shenj, e këmë bë unë. Ha, ka të nga e drejqit. Te pas ke bë me hile, e? Ja, me hile. Qa i ke bë leku, ti ke bë një brime? Ja, ja, kam fut lek letra, e në kam shkujt aty kuj desa leku të ushës mos bëj gaf me aprek për zotë pa. Hama, hama. Pa, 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 pa. Hama, hama, pa si më ufus ka leku letrës mërë në pyreke në tushe. Qeqe, pa deli shkreti, deli shkreti, kollaj, pa problem. Ece, teqpe, ece, te se nga shpife, ece bëm një lekë mësim aty. Pa mire, bëm një lekë mësim. Ece, sot do të mësoj motor në maqinës. Qeqe, qa ka? Qe ke po maqinës të shyri? Qa ka pori? Kus të shvesh maqinë shyri? Qeqe, qeqe, si... Si të hypë në kësaj, pa i zote. Po të hypë si, o ti tushe. Pa tjene e pas nga në rejtë, pa i zote ka të hypë e unë të. A që më gjeti mu me këtë budalaj që... A që më gjeti mu të shkretë. Që e të pori, që e të pori. O tushe, që e të pori. Pa që me bërë, po u thash, hejsh të imonis në pëngon, mështë në hejsh kërriket. E, o, së kërtuq. Te kja kunja ullu vete, sone më të. A këtë të ne? E Nuk është maqina ime kjoj, maqinën ti me kam parku a që e për jashta. Ky është maketë maqinëm, kupton? Maqinë? Me këtë kena për të mësu motor në maqinë, sa më kuptati mu? Por, ashtu, ashtu. E ke hapë një qik libri sot, apo jo? Lepër e kena shkry familjarisht, e shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, shikot ashti. Pa? Shikot me kujdes ti, tushe, se sot dhe mësojmë motor në maqinës. Si, që e ka i shkry. Me që e pas ka shkry librin, ata bo i pytje, a din me më thonë ti tushe, kush është pjesa më e rrezikshme e maqinës? Pa tha, tashë atë, pjesa më e rrezikshme e maqinës është shoferi. Ti, së gërdoqë që dreqë, ti! Ashtu, a? Pa pse nese pas nese, kur të hypsh maqinës vetët, bo e shoferi, i bime që e në rrezikshme asi? Ja, për zotë, ne zonë e të rona dhe majmë shofer. A, më si më thurë. Pa, pa, zda japë vetë maqinësu. Ashtu, a? Pa, pse pa e bo autoshkollën që apo duhet patent aty kur do më shofer të personal? O, njeli rrugë, se i atregojë unë si me hefë. A, ka të nërja drejqit. Ha, ma, që ke, ma, ha. Për personal të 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 jote. A, që e drejqë, ma. Menë më si më të patoni. Menë më si më prekoni. Një gjotë ashtë. Ha. Motori maqinës të ushe, maqinët zakonisht punojnë me motor me djegjet mrençme, që janë me 4 ko. Ko e parë të ushe është thithja. Pa, që? Thithja. Koa e dytë është njeshja. Se, se? Koa e tretë është zgjerimi. Që ha, njerë, ha?
E në kohë e katërt është, është në kohë e katërt, tushe. Pa, pa, pa. Të shikon e pesë, shko të regoja mu më statet gjitha këta i herti. Soja me rrallë. Parkon e gjash, pas ne e falim në dë. Së kërto që dreqet, se njeshka me të thesë ka mu. O ti tushe. Dhe gani dreqet. O ti tushe. Ha. Ti më kuptat i muti kur flasë në ty, apa. Kuptom për të thomi. Kuptom të shete, 100 metra lërë kuptom të. Kur rrim e shpiti? Pa këto pra të tjera, alë e të më rrë shpiti. Ha, që më gjithë mu? Që më gjithë me këtë budolaxe? Po për të falë për motor dhe maqinë, si më thumë më majote. Budolaxe. Ha, ta, ta. Tashti, motor i maqinë së të tushë, ne motor në maqinë së mund të trukojmë. Pa, me e vem ka i qekë bosko që to të këta. E vem në i qik manicyra në i gjatë. Pa, pa, e në i qik manicyra, vem. A ke në i qik manicyra ty, ta provojmë, ta trokojmë? E ka mëllë mu, ma këtë do labi buks për qekës. Pa, bjere, pra bjere, bjere dhe mu më se dronë në hymë punë, jo mu ma jote. Ha, pa, pa, zotë, sa shëranë, ha, pa, zotë, le. O, ti putallaqe, po të themë që motori ma qinës trukohet kur i shtojmë kuaj fuqi. Qëqa, qa si dalë njës dhe hypë dhe kali kësajse? Qa thate? Po s'ka lidhe kali mi tushe, o tushe, nuk ka lidhe kali ke motori. Po t'e pa thë dhe kali? Po jo mi tushe. A, do me thëm me to, pra është maqinët, po? Me është shiftin i bi maqinës, pos me lën kalin me vujt, ha? Tamëm, tamëm tushe, ashtu, e ne e morim kalin, i vendhe një, e një lapidar sipër, e ne shkujme aty ke lapidari, ky ka qenë kali tushes. Pa, shë, qërë? E ty të mort kali e të qoftë në firë e feston të qoftë për budalache. Ka e mure vesh, ti pa i zot. Qërë me mure vesh? Që mure kali mu? Pse të ka mure? Ha, zot në roje. Parë së detë është e shumë e shakën të emo, të ne të mullarë, të papashim i parë më habat. Ha, që më gjeti mullë. Sa që e tha, kalë, ke veshë e kështë që e shenë a këto, më kapi kali për flakëshër, më hodhe lartë dhe hekmën e. Ha, sa mirë të paska bo. Ha, sa mirë të paska bo. Menin këtu, pa të thamë, se ngelli menja ke kalit ngelli. Menin këtu. Mi gjatë ashtë. Ha, që ke. Do ti që motori të zefet. Pa, zefet. A ne që të mos të zefet motori, ne këtu kina radiatorin. Pa. A ne këtu ke radiatorin, ne i hudhi muj. Pa, se kërresht do kali shkrat uj, se hatë gjithet rogë, do hodë se kuj kali. Don, do ka një i gjithë pi uj kur hatë. Ashtu është petushat don. Pa, pa. Pastaj, një pjesë tjetër e maqins, është në marmita. Te muma, që e ne këta ke muma, marmetën. Ke muma, mëse mërzite, mëse mërzite, s'ka pak den. O të ushe meni këtu për të thomi, se për përti që me të shpjeku një gjo. Hej, që më gjeti mu me ty, një gjo të shiktu. Pa. Motori ka nevoj për i gjo shumë të rëndësishme të tushe. Qa, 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 qa. Ka nevoj për lubrifikim. Hoj, he. Ka nevoj me i hudh voj. Qe, qe. Pa në salata do i pik voj, sa da shë më të arë, gjithë të hake. Pa, pa, ta mom, ta mom. Pa në salata do i qik voj. E në ajo jonxa që ke fillu me hongër ti për periz, me voj hajta në ajo. Qe, qe, qe. O ti puta laj që ti për, to ti muti kur të flesu ty, apo? Po, e të këptaj. Kur rime shpiti? Qe, qe, mbalë që ka mor shpim, ti ronë për ri? Po, bide këtu pra për thomi. Lubrifikimi, me që jina ke vaj motorit, qofse ke vurejet i tushe, këtu për para, ka një dritë kuqe, kjo drita quet lampa spiune e vojt. Pra ne në kafë ka polesie sa hefke në maqins në legeni dregjit, pa që ke ti fukësi këtu, ta e legë që dregjit. O, ti, vazhdojmë, vazhdojmë tushe. Qake, qake, qake. Vazhdojmë se të shqit do përpichim të qpikoj e në pjesë tjera të motorit. Meni këtu, pa thonë. Shiko, tushe. Që që ngrejti me kam për pjetë? Pa ullë e se në vjesë zërë, pa i zatë në shef njerë. O, tushe. Si me i dhonë kësa këshurë, pa i zatë amon. Po s'ke për t'i dhonë mi se është maket, pa thonë mi është maket. Tregon gjithë pjesë të motorit, pjesë të maqins, se maqina me hekra puno. A kuptoti? Me, pas e më urnë dhash më, ha? Vec hekra ka maqina, e le duhet me imësu mirë. Pa që me imësu e për zot me dit njerëzit se si funksionar kja drash maqinë, se kishë në hëpit saj. Tamëm, tamëm, të shi. Disa nga pjesë të motorit ja. Pa? Sotokarti. Qa ishtë ajo, re? Testata. A, jërë, ha? Boshti me gunga. Qa ishtë ajo, re? I cili lidhët me kolodokun. Pa, grupë si që ke këta, të shi të regoja mumë së prapë, thoi, kolodaku, së kërdo që dreqit, qëllë banikë dreqit. A ti, së kërdo... Sepse motori tushe, pa, që? Punon me sistemin bjellë manivell. Bjellë manivell i në në state, pa që ja, pa që ja, pa që ja. Osh pistoni që futet këtu, pistoni tushe. Futet pistoni, a ti, së kërdo që? Are, qaka? O, thash se përbosh e shakate, e patë ka me gjithë mendje dhe këta legeni dreqet. Se për mbate mu. O tushe. Nuk është ashtu si që mora timi. O tushe.